σε δούκα φάει. Αϊ, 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 πομένω σε έρθει σάι. Μω, στο τι, να τιαμπάει, αϊ, δείτε να τον, ένα τενούν τσάι. Tupsa, por si do mos, fëgjeni shikues të Report TV. Unë kam ardhur dhe kolti i shula. Këtë herë, nuk kam ardhur vetëm të olti i shula. Këtë herë, mbusha mëndjen edhe Angelës të Viktu, se olti është njësh, është nona. Si që mundu të shikunit pak edhe nga pamje, tani Angela është në përfundim. Angela nuk e kam sjell kod këtu, se ne sot do të flasim për videoklipin më të ri të Angela Peristerit. Angela vjen ndryshe, vjen me një këngë shumë energjike, e di që keni ju, ndiqni një videoklipin, pastaj vazhdojmë neve. Bëjmë intervistën me Angelën. Kamera do drejtohet një çik dhe do fokusoj që nga kapucët deri te koka olti shullën, t'lutem shumë. Opa. E di pse se dua t'i tregoj dynjas që olti shulla përpara se të na bëjë ne gocat e televizorit, kështu gocat bukura, është edhe vetë shumë simpatik dhe ka një obligjë vështirë. Ka absolutisht një shije dhe shije nuk e ka në atë që na rregullon neve, por shikojeni pak se me sa kujdes vishet edhe vetë, edhe kuron edhe pamjen e tij. Shikoj, diçka më bëri përshtypje nga gjithë kjo veshje fantastike që ke bërë sot Olti, ajo shamia që e ke kombinuar me kputën. Apo më duket mua? Faleminderit. Është bërë me qëllim? E bërë kurioze dhe Angelën duke parë që shamin dhe kputën. Po ndoshta ajo nuk e kishte mendjen se ti e shtrive aty Angelën edhe me kokë përpjet duke i bërë tualetin, kështu që nuk pati shumë kohë që të shikonte. Sa po i erdhi për të rregulluar, ndërkohë e kisha me shumë dëshirë që do të trukoja ajër Angelën. E sa shera parë për ty që i bën? Po, që vjen Angela, po. O, pra po, e solla unë këtu. Po, kuptohet. Faleminderit ty, jarë. Jo, faleminderit ty që bën një punë kaq të shkëlqyer, shikojeni pak se çfarë grimi ka bër. Angela, mirë, Olti, neve kështu kinga siç është me këtë lloj stili. Por e jemi gjë shpejt për intervistë, por do kemi bashkëpunim tjetër me Angelën që ta shohin një ndryshe dhe spektatorët. Okej. Po të marrë Diego atë kartë. Ska gjë, do kemi kohë, do kemi mundësi që t'i regenerojmë edhe flokët. Që është këpunar e profesionista. Mirë, jemi drejt për fundimit, besoj. Po, kemi për fundimit. Se ne duhet i, po s'mo the, këtë qaketën ka që të bukur, ku e ke blerë? Jashtë, zakonisht shopping për jashtë. Ashtë të ma? Edhe në Shqipëri, pa tjetër, por... Edhe me gjaketët kisha ardhur. Jo, ti ke ardhur me një gjaket shumë të bukur dhe stiluar nga Joni Peqi, po të flasim... Është gjupa. Është gjupë, së gjaket, okej. Mirë, okej, një gjybe, veshur që ta ka bërë Joni Peqi, po që unë, kur e pash, mi gutruri se shumë e mirë, po me Angelën, ikim këtu ne se është drejt për fundimit Angela, edhe bëjmë mua betë atjet e lokali, seriosisht, kështu që hajdeni me mua. E me mua edhe me Angelën, dhe. Shqipi që ka Angela me kamerën.
videoklipin e pa njerëzit, shumë e bukur ishte. Ne nuk jemi këtu për të folur për videoklipin, a ne jemi këtu për të folur me këpo flisën celular ti aty me këpo flisën mesazh. Se dëgjoj, intervistat, që t'jen intervista, dhe gazetarët, që t'jen gazetarë, sot du të pysin, kë këtë dashur, a këtë dashur, gjërët e në të Po flisën me Adrian Hillen për këngën e këngës magjike. Me që ke këto tani? Qesh sepse me të vërtet do përfitoj nga rasti nga intervista me Angela për ta Angelën për ta theksuar këtë gjë që tani kam vënë re kohët e fundit që gazetarët din bëjnë vetëm një pyetje dhe ajo është u ndajmë të dashurin, a ke të dashur dhe gjërat e natyrës. Ti vuan nga ky fenomen dhe ke këtë problem me gazetarët? Jo, nuk e kam sepse unë zakonisht nuk më pëlqejnë të bëj gjërat publike, kështu që aq më tepër ato kruajnë edhe gryejnë më shumë, nuk më gryejnë. Jo, s'më kanë ngryer ndonjëherë. Ti bën gabim që si bën publike, se pastaj njerëzit thonë ajo këndon natën, këngëtare natë, ju se njihni Angela Peristerin, ajo shkon me nga një për çdo natë. E vetmi gjë që duhet të që pres nga njerëzit është që të pëlqejnë mua si artiste dhe këngët e mia. Opinioni personal që kanë për mua është i lirë ta ke secili si të doj. Që bën edhe një postim në që çuditi mediat online dhe portalet, përfshiu këtu dhe portalet që kemi, se kemi vetëm portale, kemi edhe ca portale, që janë vërtet dy herë halesh sepse unë lajmet që bëjnë janë për të ardhë për të vjellë, kështu që në këtë kontekst janë portale. Edhe ishte një lajm që ti ishe ndarë që bërë një ndarje me ushqimin. Faktikisht një status që unë e kopjova, pas diku në Facebook dhe e bëra copy-paste. Por më pëlqeu, është status shumë i bukur, sepse normalisht kur ndodh diçka e keqe një njeriu, të gjithë të tjerët gëzojnë shumë. Në më thonë, edhe të marrë në telefon, ua, që të ndodhe ty për të marrë vesh se që të ndodhe, ose ju vjen që në afrë ty. Ti me ndonë që njerëzit janë kajshë të këshin dhe gjithë janë kajshë të këshin, Angel? Jo të gjithë, po shumë i capo. Mirë, tani do flasim pak për këngën. Vjen ke që e shikon Shqiprin me këtë sy, pra që është një vënd i keq, por ndoshta dhe është, këtë drejti. Unë fola për njerëzit në përgjithësi dhe jo... Njerëzit në Shqipëri, pra? Po në Shqipëri edhe në vënd tjera, se jo vetëm në Shqipëri. Kudo ka intriga. Mirë, tani të flasim pak për klipin, sepse njerëzit e ndoqen dhe unë jam shumë kurioze të di detaje, di vetëm një gjë që e ka bërë Kledi Bahiti. Do më thuash teksti, do më thuash videoklipi. Atëherë muzika dhe orkestracioni është e Kledi Bahitit, teksti është i imi, dhe videoklipi është realizuar nga Max Production. Kurse kënga realizuar në studion e Thridoca. Ke filluar që gjitha tekstet e këngëve i bën vetë? Faktikisht unë që e vogël shkruaj, edhe prozë më shumë kam shkruar, edhe poezi, por që asë njerë nuk e merja mundimin të bëja këngë të mija me atë idejnë që kur t'i bëjnë të tjerët, gjithmonë duken si më të bukra. E kam provuar në disa këngë, më kam tetur mirë, që më të bye bye, si po jetoj. Këngë të cilat tekstit ja ke për të mija, edhe pashë që mund t'i këndoj dhe tekstit e mija, kështu që... Reja që bje në sy më shumë të këtë klipi ju të ri është një ndryshim drastik që ti bën me lukun, njerë me kashurella, njerë me ato flokët topuze dhe duke si kush bërë shumë punë e madhe për imazhin. Po, falenderojmë dhe për këtë grimjerën Lorer Makeup Artist. Kam dalë pak ndryshe në këtë klip, kam dalë me kashurellat e verdha që do doja shumë që ishin të mija, po nuk janë. Kujt janë mora borxh kashurella? Jam mora borxhin Grit Gjonit, pastaj ja bleva. Fillimi amore borsh, pas edhe diçke, sa kushton një palkaçurela të tilla? Tani mua ngritim dhe me çmime mik, kështu që nuk u na vëm dot. Po mirë, sa do kishin kushtuar sikur mos ishte çmime miku, se ti kaq më vetë ke bërë me të, që do të thotë për shkak të. Po nuk e di paruket, ajo lloj paruke është shumë origjinale dhe normalisht është e shtrenjt. Ingridi kishte bler jashtë, nuk e di sa mund të ishte shkuar, 300-400 euro. Vetë ata për 200, ë? Jo, për 100. Nuk ta them. Gjithë Më ngriti, po për 150 euro të Angelës ngele ti, ma, ja poshtë, po përse amore legët mi. Me gjithë se të një... Ja dash me zorë, se nuk donë të. Që qa gotë se jullë, shumë mirë. Jo, jo, në fakt, tani që po e mendoj, ngele të projekte tua, ngele të ti. Se në fundit keni një profesion, kështu i fitoni para të dyja, sa jo edhe ti, kështu që gjithë e kështar gjuar ato para, edhe ti dhe në gjuar, mirë, i bëra logaritë. Gjitha e dhe shumë pak, e? Ja, bëra logaritë këngëtareve, logaritë lekve, dhe me këtë punë baroma, tani atë më bëndë e dashur nuk do të zëmë me boj, e? Nuk do të zëmë. Që përmëndë atë që të ka bërë make-upin, besoj që ka qënë ajë që të ka bërë edhe flokë? Po, njëjta është dhe për flokët edhe për make-up. Sa koke argjuar, se jam shumë kurioze, dhe me thënë në gjithat klip, ti ke skina që ndryshojnë njëra mbas tjetërës dhe ti ndryshojnë e gjitha njëra mbas tjetërës në atë lukë. Faktikisht, klipi është gjëruar për një ditë, nuk është se kishim gjërime në gjithë ditë. Ma që e nosh pas ka e gjëre shkrimë.
Kështu që ne kemi filluar që në drek, në orën, ku të në 2 më duket, në 3, në mbaruam në 12 natës. Dhe njëra 2-3 dhe në 12 natës. Mirë, shumë mirë. Me bledin punuat, me bledin, sigurisht. Gjithmonë me bledin e BBF-s. Ki gjithmonë me atë i bën videoklipet. Po tani, kur bashkëpunëtorët janë të mirë, nuk ndrohen. Kjo është shumë e vërtet. Angela ishte një këngë ritmike dhe ndryshe, në kuptimin që është shumë këngë që i përshtatet tendencave të kohës. Për shembull, Bye Bye është një këngë ritmike, po ka diçka që e bën të ëmbël dhe më shumë në stilin e Angelës. Kurse këtu, le të themi që kisha eksperimentuar pak apo po eksperimentova. Unë faktikisht këngët që bëj për veten time janë më shumë për live-in, duke qenë se unë këndoj live dhe bëj këngë që të këndohen live. Kjo ishte një këngë që do kem pak vështirësi me live-in, se duhet një orkestër shumë e kompletuar që se është clubbing më shumë si këngë. Më pëlqente ta provoja këtë stil, nuk është se nuk e bëj, thjesht thashë i përshtatem asaj tjetrës. Më pëlqeu shumë rezultati, sigurisht Dekledi është shumë i mirë në këtë lloj këngësh, në të gjitha, po në këtë është akoma më i mirë. Nuk e di, unë kam Kledi që njoh fun është tek ato këngët më shumë, kështu që janë balada, prandaj ndoshta ato ndjekun se unë shikoj tash unë jam edhe plakë, kupton, nuk jam më kështu me trendin e kohës, kështu që tani këngëtarët e mirë dhe kompozitorët e mirë din të bëjnë të gjitha. Fare se po thosha nuk je plak me. Po tani ata nuk e diskutova fare se më duk një temë që nuk kam se ta kap se ti je një yll i vërtet, po. Po këtë që kisha ka e dorë. Gjo tani. Angela, njerëzit e ditë të Farit të kanë lidhur fort me Farin, unë dua ta theksoj këtë gjë që ti duke thuar nga ky sezon ke bërë një ndryshim të madh fare. Edhe kam dëshirë ta thuash vetë më shumë se sa. Po, fakt ku të gjejnë njerëzit? Këtë sezon mendosa të mos jem stabil diku, duke qenë se kam edhe data shumë jashtë shtetit, për shembull 10 orë do largohem në Amerikë, pastaj do ikim në Londër dhe nuk mund të jetë dot stabil, sepse kur je stabil je detyruar që të festa dhe të gjitha të jesh në mendosa që këtë herë të jem në të gjitha qendrat e Tiranës me data të ndryshme. Me data të ndryshme. Po mirë, sot është e njëjtë, tani më thuaj ku je të premten e të shtunën. Tani të premten jam tek Stella Resort, të shtunën jam tek Cavaliero dhe javës tjetër jam tek Live House. Të premten apo të shtunën? 14, data 14. Me datë 14? Ja. Pra hapet që është ish uzina e verë, ish uzina. E verit është bërë shumë bukur, është hedhur në tokë dhe është ndërtuar nga e parë. Nga e parë. Dhe sigurisht që i ftojmë gjithë atë gjënë, jam unë dhe Gena aty, ti presin dhe këngëtarët e tjerë sigurisht. Në një sekundë, se ti dhe Gena jeni të ftuarit special të asaj nate. Është një vend që do punoj. Imagjino çfarë do bëhet aty. Dy korçar bash. Ka dhe kënë sukseshëm në jetën e life-it, sepse jeni të dy shumë të ndjekur në. Po, dhe sigurisht që janë dhe këngëtarë që dhe jenë stabil aty çdo javë, që është Erik Loshi, Marisa Ekonomi, Sheila. Një djalë, po. Një vajzë tjetër, tani se nuk e mbajmë më shumë mirë. Thash vetëm këta shokët e mi, edhe me në fund... Roku. Që nga një... Në fundjavë dhe punoj me të ftuar të ndryshëm. Pastaj, të përëm të qëtun, do ketë të ftuar të ndryshëm. Shumë mirë. Mirë, do me thënë, na iku Angela nga Fari, bashk me Fari në përgjithsi. Na iku dhe... Okay. Po tani ti zbret tek Fari si e ftuar special. Jo, unë speciale kam qenë gjithmonë. Jo, tani po, edhe kur këndojnë atë për na, dilje në fund fare. Në fund mbretresha e mbrëmjes Angela Peristeri. Kush janë tani tek Fari? Nuk e di fare, them të drejtën, se nuk e ke idenë. Nuk se kam idenë, thjesht kam folur për datat e mia. Po mirë, shumë mirë. Jo, tham, jemi që jemi ne. Edhe jam që jam unë në program, po përfitoj nga intervista me ty që t'i jap një informacion atyre që ndjekin, që të dinë se ç'do bëhet në jetën e natës, domos me live. Faktikisht di që po bëhen prova, po them drejta nuk e kam pyetur Nardin pronarin që cilën shëllose si përfundim. Ai kuptova. Okej. Okay. Mirë, e rëndësishme është që na the këto ditë tani këtë fundjavë dhe fundjavën tjetër, që të dim se ku të vim dhe të dëgjojmë Angelën, se me thëmë të drejtën kur e përmëndim Angela Peristerin si vajzë, ajo është vajzë e keqe, kështu, ngeli natën jashtë, po kur vim puna që këndon live, pas taj ti e, dhe pa diskutosh me e dik. Se cilat këndarë këndojnë ditën, për shumë, që ta dim këta. Se mirë unë të pak të... Po, tani, po, du të sharojmë një gjë që shumë e rëndësishme, Angela. Ti je korçare lozonjare, që do të thotë që je vajzë me një mentalitet të hapur. A gjë duan dy njaja për të gjukuar. Aurela Gaqa u martua i ku bëri dhe një fëmijë, ti e beqare do gjukohesh vajzë dashur, nuk e di këtë ti. Ti risat më.
kesh një. Po mirë, unë mos martohem më asnjëherë. Edhe unë kështu thosha. Por e gjeta burri. Shqyr që e gjeta dhe njerëzit tan gjetit ajo burrin. Ka që gjesh ta gjejm burrin, se pastaj mi rregull po gjetëm. Po pse se di? Po ta gjej një burr edhe unë s'ka gjë. Shoj që një burr të zgjidh. Kërkoj burr publikisht të zgjidh hallet e mia, sepse nuk është, s'është më vetë kështu ja. Dëgjoj, dashur Angela, në qovë se nuk e kuptuar akoma se në shfar mentaliteti jeton, ta shpjegon të asara jo të të qketi. Faktikisht unë dash, për mërë në cika arti që bëj unë, njërzit e mi të afert, shoqëria, familja, këto, pastaj njërzit e tjerë. Pa tjetër. Mirë, tani se bëm gala. Dëgjoj, Angela, wa, sa të bëja pytja në radhës që ishte shumë interesante. Me erdi Mirjani, shiko, të prezentoj me Mirjani. Mirjani është numri një i këtyre gjërave që shefti. Bën koktejle jo super, po më shumë se super. Tani do mësuash pak Mirjani shpejt e shpejt çfarë ke? Spring Vals është marrë nga një kështu, nga një Beethovenit. Okej. Emri. Kështu Spring Vals quhet koktejli sepse për ta shijuar Vals pranverë, do të thënë. Po. Kjo është paprin, puprin. Është ajo pëlhura, pastaj është një pëlhurë më ndarsh. Është më sensualja, më... Okej, kjo sensualja është për Angelën, besoj. Jo, i bratë, që ke bra, jo ka është pak shumë... Të shifë ka si pranverë, Angela, Mirjani. Ska që më fruta pasion janë të gjitha këto. Jo, jo, se janë... Ska që më fruta pasion? Ajo është... Gjota, në. A e ka tjekur e ka bërë shkru? Ka brëndëm, se këto e pash. Kjo është Amrë. Amrë është një loj kolori, që ndëshon gjyën. Pas ditë duket kështu portokalli, pas ditë duket kështu. E kuqe. E po. E çuditshme. Po meqense un këtë amberin e kam provuar këtu tek lokali juaj, edhe këtë e kam provuar. Jo, po meqense ti e pe Angelën si pranverun do pi amberin. Tani do t'ja japim djalit kameramanit këtë. Do ma shpjegosh edhe një herë, lutem, se i re shkurt. Paprin ose puplin, që quhet, është një pëlhur më ndafsht e lehtë. Nuk. Ky është kameramani. Po. Jeni, sot? Është me lëngë shege, me gjinë, me shege. Ajo është shumë si për trejtë më shumë, për fiks për rajnë para bubës. O, Mirjani, ku të gjenë njerëzit të thuaja pak që ti pinë këto gjërat e? Kalkora dhe këtë bënjake, kati trejtë. Morët vesh, në rëpafshë Mirjani të lumë shënduar të jemë regullushëm. Ha, të përqeju, ha? Jo, po se ofendove të gjitha me fruta pasioni bëhen këto. Ta ka vëmë për dekor. E i gëzuar njerë. Provoj të treja këto? Po, të që pa e provuar unë atere, provoj edhe timen, se mos ke mera. Hajdi në drojmë. Kjo ishte shumë e mirë. E ndikush ishte gjëja më e mirë të kjo? Që vjen era, ajo aroma që ka djegur këtë pjesën këtu të erdi në hu? Arë kokosi. E, arë në kokosit e ka këtu anash, po nuk besoj që brënda ka të një tësh. Okej. Mirë sa, shef si të trajtoj unë të programi me Angela, pëse qa kujton? Tjetër, ne ku dojkim për drekë. Jo, shiko. Ne vetëm parëm intervjizën të arni. Intervjizën të sarën, të lyën, të krev, në nëzirë për koktejle, në nëzirë për drekë, për darë. Pasa e thotë, ku dojkim? Talë, ti po kështu, me të vërtet, dhe në fakt ty të ra bigja me koktejlin, se zakonisht i kam quar dhe për darë. Në kujtuaj që Alidën, motrën e Nestit, Stines. Ne kam quar për darkë. Po deri në orë 9, pastaj natën s'kam kohë. Po natën ke punë. Kam punë. Do ndrosha të burrat për ta. Mirë, Angela, unë kisha një pyetje dhe harrova tani, e kupton se merrti kokteli dhe mutoi pa. Po vini me makinë këtu, që ta dini ju të gjithë mirë. Ti më tregove pasazhin e një këngë që ishte super. Tani ti atë pasazhin, dhe pse është vetëm një demo dhe ti mendon, jo. Nuk e këndosh ti, po të më vësh atë demon të mikrofonit që shmaës. Atere, përgatitun e shpirtrisht të gjithë shisaj mirësh Mirjani, më nga në që i bëm reklam falas, në asoldi dhe një shots, e kupton? Kjo ishte me që i bëm reklamën falas. Dukte me tregu që nuk e bëm koktele dhe me frupasione. Jo, e kuptoj, pak me vërnes, po... Qërrisht e, në njerë? Nuk e bëm koktele dhe me frupasione, dhe ne. Jo, jo, unë thera që këto të dyja kishin si për frut pasion. Ajo kishte brënda, kjo nuk kishte. Jo, tane, me qënë se ne të trej, si që ishim këshu i provuam të treja, që të ti kuptonim dhe ti eksperimentonim, ajo që më buri përshtypje tek... Të koktejli Angelës që ti e kështë zgjedh fix për personajin VIP më të mirën, unë ndjesin më të bukur e kisha që kure piva koktejlin, më la erën e kësaj që ke djegur këtu plënda që si diqë farë. Ajo është staranis,
Yulanis që thonë këtu të neve. Dhe është ajo, vjen nga pemë nga lulja e uzës, që bëhet atje dhe katë erë në... Ishte super. Pasaj me përbërës si alkoholit është disaronë, që e humë gjitha të shien. Në ka që si ishte me flusion. Ishte me shegë, ishte me një frut tjetër. Falem dhe. Qa frut e shega? Frut i këtstinës, i stinës. Jo pasionës. Frut i këtstinës. Gëzuar dhe... Gëzuar me këtë, po. Gëzuar. Ja dhe kameramani, gëzuar. Dhe ikim që këtu. Jo, pjesë është, nuk të de. Jo, është. Edhe nga që është gota kështu është shumë një gëllankësh. Edhe kështu. Vazdojmë. Që ta merrni vesh të gjithë juve që do të ndiqni këngën magjike, kënga e Angela Peristerit. Nga ajo që dëgjova unë nga demo ishte një mrekulli. Tani mua më vjen shumë keq që ti nuk mund të ma jepja atë pasazhin për programin tim, ta mbash mend. Po më thuaj me kë vjen këtë vit në këngë magjike. Vjet të ti dole... Kleti Bajitit për sëri. Oke, jo, dua të them që dole e vlerësuar, mirë. Po, dole këngë të bukur. Duhet i më i mirë dhe ishim në të gjashtët në renditje. Këtë vit vi vetëm me një balad të kompozuar nga Adrian Hila. Edhe është kjo balada super e mrekullueshme që unë e dëgjova kurse ju duhet prisni pak. Sa do prisin njerëzit akoma përpara se? Tani prezantimi i parë do bëhet tek Edila Shqiptare. Nuk e di akoma mirë datën. Ndoshta diku në nëntor. Dhe pastaj turnetët në Palat Kongreseve. Okej. Okay. O Angela, me që nuk ma këndon dot këngën e këngës magjike. Një pasazh të ndonjë këngë të Ana Visit do ma këndosh ta mbyllim programin? Po mirë të Ana Visit e këndoj. Po këtë të këndoj. Këtë të dua. Ato që të pëlqen ty. Mua më pëlqen Aftiti Fora. Po mirë, pse që Thelia është kështu, po më vdes për Aftiti Fora dhe është në qike vështirë. Por kështu, kur ngrinë shka gjumi. Aftiti Fora, tha se kse grapso, tha ditho, tha vafto, ke kso tha vgo, ke sto proto pu tha vro brosta mu, tha dotho, etsi kja na se ekdikitho, Aftiti Fora. Në arën qethi, kështu që neve them që e futurej që Angela kur këndon humbet kështu e mbylli syt, iku nuk pa merte më vesh. Pikisht edhe kjo është një ka këngët e mija të preferuar atë Ana Visit, sepse unë nuk ka këngët Ana Visit që nuk e di. Dhe është vërtet një baladë shumë e bukur dhe shumë e ndjerë. E unë të tosha që ti ke një zë, nuk e di nëse është në kalibrat e Ana Visit, po ke një zë të mrekullueshëm Angela, edhe uroj që ky vend ketë më shumë këngëtar si ty. Falenderoj shumë për gjithçka dhe për intervistën. Zëri ju është mrekullueshëm. Faleminderit, ne kaq kishim për programin sot dhe shihemi tek tjetri. Bye bye si këngë. Është bye bye bye. Është bye bye bye. Ju do themi bye bye si këngë Angelës.